Ministria e Ambientit e diskutoi të premte në një puntori ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje me zyrtar të komunave dukagjinase. Drejtoret e urbanizmit të Pejës, Gjakovës, Klinës, Deçanit, Junikut dhe Istogut dhanë vërejtjet e tyre për ligjin. Ali Gashi, që drejton urbanizmin në Klin, tha se ligji do të jetë i pafavorshëm, sidomos për personat që nuk kanë, duke shkaktuar më shumë probleme se sa zgjidhje për ndërtimet pa leje. Sepse ata që kanë post, ndërtojnë një pallat shumë kaq, për ta nuk është problem, po është për ata të cilët janë, do të thonë që nuk kanë mundësi, nuk kanë kushte, prandaj konsideroj një situatë shumë problematike. Tek implementimi ose tek ekzekutimi i procedurave si pas të ligjit. Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor inqizojnë nga ajri gjendje në teren në Kosovë me 30 gusht 2013 dhe në bazë të saj planifikon të identifikoj objektet pa leje. Komunat kanë afat 6 muaj që të identifikojnë këto objekte nga momenti kur kanë marë inqizimet e teritoreve të tyre prej ministrisë. Si pas Elida Bejtullahu, drejtoreshë urbanizmit në Gjakov, komunave u kanë betur edhe 5 muaj për të bërë identifikimin e ndërtimeve të tila, ndërsa kjo ko është e pamjaftushme. Shumë vonë jemi, a fatën i kemi shumë shkurt për 15, ma arrit në mi identifiku komplet objektet e ndërtu në paleje, po që është një procedur e dy anshme, se tu identifiku objektet pa leje, identifikohen dhe objektet me leje, për shkak se s'ke që shminda, një 5 milion është shumë i shkurt për me mbri, për shkak se nën kuptohet zona urbane, qyteti, plus më ketë fshatrit. Ajo shtoi sa fati për objektet pa leje duhet të zgjaste një vit. Gjemail Mertoli, i cili është udhëheqës i divizionit të ndërtimeve në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, shpjegoi detyrat e para të komunave për zbatimin e ligjit për trajtimin e objekteve pa leje. Po, fillimisht komuna është i obliguar me selektuar resurset njerëzore në funksion të implementimit këtij ligji, resurset njerëzore dhe financiare, edhe fillimisht filloi me krijimin e regjistrit për mes aplikuesve që dojnë me legalizu objektet e tyre. Ali Gashi nga Drejtoria Urbanizmit të Klinës tha se qytetarët nuk janë të njoftuar as për inqizimin nga ajri, por as për përmbajtjen e ligjit. Po mendoj që për çdo vendim ligj apo diçka që ka të bëjë me qytetarët, duhet paraprakisht të njoftohen qytetarët me ku përgatitet opinioni gjanë, sepse ky ligj është më për qytetarët. Kurse realisht ky ligj është ardhur dhe ka përcaktuar disa kushte që qytetari as ka qenë i informuar rreth kësaj. Pastaj është bërë një lloj, domethënë, dasie për arsye se ligji është futur në fuqi në 2014 e merr për bazë artafotën e 2013-in 30 gusht, që qytetarët nuk kanë qenë të njoftuar që është bon kjo hartë dhe nuk ju shton asë përmes media, asë një asë institucion, do më thonë që është ka bon atë inqizimi dhe pas këti inqizimi, kjo hartë e inqizune do të morët si bazë, do të inkorporohet me analizit dhe legalizimit, që qytetarët me pas shumë të qartë që ata që nuk janë të prezentun, objekti që nuk prezentun në këtë hartë nuk do të trajtohet me ligjin legalizimit. Ai u ankua edhe për mos informimin e qytetarëve për inqizimet nga ajri dhe për atë që do të ndodhë me objektet pa leje të ndërtuara pas 30 gushtit 2013. Kur u bë inqizimi që qytetarët me e pas shumë të qartë që objekte që nuk prezentohen në këtë hartë nuk do të trajtohen me ligjin për legalizimet. Edhe pse dhan shumë vërejtje, drejtorët të urbanizmit në për komuna dukagjinase u pajtuan që ligji duhet të rregulloj këtë fushë. Sali Lajqi, drejtor për urbanizm dhe mbrojtje të mjedisit në komunën e Pejës, tha se ligji është i qartë. Ky ligj specifikon shumë qartë të gjitha objektet e ndërtuara në Kosovë, që kanë masime të mëdha se 16 metra katror, dhe nuk kanë leje të ndërtimit, duhet të aplikojë qytetarët për të legalizuar të gjitha këto objekte. Legalizimi i objekteve pa leje është në interes të qytetarëve, të pronarëve, të atyre ndërtesave dhe atyre shtëpive private. Lajqi vuri në dukje se qytetarët e Kosovës nuk mund të bëjnë asnjë shitblerje të padënshmërisë nëse objektet e tyre nuk janë të regjistruara dhe të legalizuara. Por Elida Bejtullahu përmendi mungesën e personelit si pengesë për identifikimin e shpejtë të objekteve pa leje.
Gjemail Mertolli nga Ministria tregoj se mund të ketë edhe rënime të objekteve pa leje që duan të legalizohen, nësa ato ndodhen në vendet të pavarshme si pas neni 12 të ligjit për trajtimin e këtyre objekteve. Ky nen një ndërtim e konsideron të pavarshëm nësa I ndodhet në zonën e mbrojtur të natyrës dhe parqeve kombëtare, zonat e mbrojtura dhe të veçante dhe trashëgimi kulturore në pronë publike, zonë me interes publik, në korridoret e infrastrukturës, në fushën e energjetikës, transportit ose hidrosistemit.